Zoti Bushati, Zoti Sjamini, çfarë mendoni për këtë reagim që ka bërë kryebashkiaku? E dëgjuat ju tani, unë e vura aty e vendosa, foli ai aty e të fëmijëve, dhe dreshente dhe me thëmë, dëgjuan dhe ata, pasi kanë rënë në nënt drejtor, këj foli aty, e dëgjuat. Bushat? E peti këtë skenë besaj. Po, e pash dhe ajo që më bëri më shumë për shtypje, ishte sindroma e dutit që në njërë instiktive del me një. Ku duket sindroma e dutit? Këtu po flitet që janë vjedhë mbi 20 milion euro. Kanë kaluar nga para publike ke firma që ata kishin ngritur për të grabitur. Dhe si e përshkruan Erjon Veliaj që dëgjuam? Një anomalie vogël, thot, mund të prishi gjithë imazhin e sukseseve. Pra, vetëm një hajdut që luan me shifra kolosale, 20 milion euro mund t'i duke një anomalie pa përfilshme. Dhe dyta, kjo nuk ka të bëj me shifrat, ku duke tjetër sindroma hajdutit. Ore mirë, t'u kapën këta drejtorët e 5D-s. Po mos vidh shprejen e Ramës më që han kumbla dhe darë dhe mbas kurizit tim, pra të thua që unë s'dia gjë, e kupton e da, unë s'dia gjë, gjej një mënyrë tjetër për dalën publik për t'ju justifikuar. Edhe këtë e merë të gatshme. Edi Rama thot, tu jam bërë punë të mira, po disa njerëz mundet kemë bërë në izolum poshtë, dhe ky këtë linjë mbajti. As këtu nuk u mundua pak kreativitet të gjente në alibi. Këto ishin dy gjërat që mos zgjatem shumë që më bën përshtypje ke reagimi kryebashkiakut. Gjëja më e shpifur në gjithë të histori dhe më pa vlerë është deklarata që ka bërë Erjon Veliaj. Mos merremi gjatë thotë. Ko me këtë, po të merremi me thelbin e vjedhjes që është bërë taksave, sepse ai ka lëshuar një bajg me nder muhabetit dhe ne të merremi me atë tani që është një budallik kokë këmb. Shumë media kanë heshtur çështjen fare. Shumë tjera bëjnë kakofoni dhe më kanë ndodhur shumë njerëz që më pyesin, ore dëgjojmë që janë futur sa veta nga bashkia Hamburg që është bërë nami, dim si. Zdim çka ndodhur. Ti më bëre pyetjen, pse dyshohet që këtu është Veliaj? Ë? Pikërisht tani. Pse dyshohet që këtu është Veliaj? Pse? Dyshohem e them për kujdes, se unë jam i bindur që... Retike, thua ti, se... Do me thënë, ngren këta këtë kompanin që japin parat e bashkis. Pa, kalojnë nga gjepi bashkis në gjep vetë parat. Por si ndodhë kjo? Nuk janë vetëm 5 drejtorë, sepse ne pam që një drejtoresh tjetër detyrohet t'japi pasuordet e tenderit. Një tjetër i kalon kompanisë private të bëj klasifikimin e tenderit dhe të skualifikoj konkurentët e tjerë. Çdo më thën kjo? Kjo do më thën që dhe drejtorët e tjerë nuk po e bëjnë se janë qato me mollën, po dinë se është i pari, prandaj binden. Përndryshe, unë nuk shkoj në burg për të fituar lek molla me qaton. Unë shkoj në burg se di që jam ushtari Erjon Velis dhe pa Erjon Velin kjo gjë nuk mund të bëj. E dyta, këta kalojnë legët e vjedhura, ku i qojnë? Legët e vjedhura i qojnë te hoteli. Po ne edhim është kolaj të marrë statusin e investitorit special, po nuk pat e mikë, Edi Ramën, Erjon Velin, njeri pranë tyre, ja pra ku është prap, Erjon Veliaj, që çfarë ndodhë? Pra, këta njërës që kanë vjedhë taksat tona, kur investojnë si tyrat përjashtohen nga taksat. Pra, ka rritur absurdi derin fund. Po parat që kanë vjedhur dhe nuk investojnë në hotele dhe ndërtime, ku i qojnë? Po të shikoshti të njëjtët njerëz, janë krerët e shtabit elektoral të Erjon Velis. Pra lekët e vjedhura i kanë investuar në fitoren elektorale të Erjon Velis. Nuk mund mos të din të Erjon Veliaj nga vinin parat që bënin fushatën e ti dhe blenin kundërshtarët e ti. Prandaj, po ta kapësh
në 4-5 halkat kryesore organigramën e 5D-s, është një organigram e cila është mbështetur nga Erjon Veliaj, është krijuar që Erjon Veliaj të bëj para, është krijuar gjithashtu që Erjon Veliaj të bëj vota. Prandaj nuk ka shans teorik që Erjon Veliaj të jetë jashtë kësaj. Top Channel 0 lajme. TV Klan 0 lajme. Me përjashtim të këtij emisioni që unë përmenda, News 24 0 lajme. Tani, pse i përmenda këto ABC-ja 0 lajme? Pse ti përmenda këto Klan, Top, News 24, ABC e shumë tjera? Ti përmenda për një fakt thjesht, se janë televizionet që i bëjnë lavazh truri njerëzve për ditë në favor të Erjon Velis. Arritëm 1 milion pem, u bë filan shkoll, dhe kur heroi tyre kapet me duar në presh, apo me duar në bajga, ato mbyllin gojën. E keqja këtu, pavarësisht se mediat i kemi në këtë derexhe, po në këtë derexhe janë dhe pika tjera. E keqja këtu dhe konkluzioni që nxjerr unë nga kjo është pak i ndryshëm. Që në gjithë këtë histori, fakti që mediat po përpiqen të bëjnë sikur kjo ngjarje nuk ekziston, është prova më e fortë që tregon se Erjon Veliaj që komandon këto media ndihet fajtor. Prandaj do t'i vër kapak kësaj. Pra, Erjon Veliaj e di që sa më shumë të flitet për këtë çështje, aq më shumë ai është një hajdut i ngjashëm si Qato, si Molla, si Tusha. Dhe prandaj po bën një vetazgjesim duke pranuar publikisht që unë jam si këta, prandaj për këtë gjë mos flasim më. Në fakt, këto media që ne po themi janë me Veliajn, po i bëjnë gropën Veliajt, se duke treguar që gjithë mediat që kanë bërë propagandën e Veliajt, sot po heshtin, tregojnë që Veliaj është një ajdut se gjithë tjerët. Dhe duhet të shoh një element, se në qëse flasim për censurën e medjave për këtë rast, nuk është censur ndaj një partije politike, është censur ndaj SPAK-ut, se akuzat dhe këtë skeme ka zbuluar SPAK-u. Pra ne kemi mediat të cilat bëhen pjesë me një segment të shtetit, me një fraksion të shtetit, kundër një segmenti tjetër. Kur mediat censurojnë edhe, pra mediat e lidhur me qeverinë censurojnë edhe ato që ka qenë krenaria e qeverisë, ka qenë kryefjala e qeverisë SPAK-u. Dhe kjo tregon se në çfarë gjendje jemi ne dhe çfarë roli kemi. Ndërkohë që roli i mediave ishte komplet tjetër. Pra SPAK-u që ata mburren, që SPAK-u që thon SPAK-u, kur SPAK-u godet atje ku mediat kanë lidhje interesi dhe biznesi, mediat shuhen komplet. Jan gati që dalin kundër një pjese të shtetit për të mbrojtur pjesën tjetër të shtetit. Shikom, ky është një rast simbolik. Gjithashmonë se çfarë përfaqëson në të vërtetë ajo struktura e madhe që ne përmendëm. Fakti që ata kolapsuan, ajo batuta që tha i miku jonë atë radhë, që i këndritat, në ta ja fikën i ullën automatin, dhe ne e pam. Ti do të qikosh që do ndodhi, po u kalua kjo, po ndodhi në një gjithë tjetër këto ditë që kjo të harrohet, të gjithë ata, përfshirë dhe ne këtu, që janë marrë me këti sëri, do t'i bëjnë copa copa, do fillojnë, do t'a vërë gjithë strukturën në veprim, e do t'i bëjnë copa, do menë personalisht, një nga një. Sepse gjithë struktura këtë punë ka. Monitoron, identifikon, edhe e mbarova, identifikon, dhe pastaj godet. Por, gjithë kjo, të ndodhi gjithë kjo histori, shiko, po të mërën vetëm i fakt, u arrestua një nga drejtorët, drejtori i rrugve, i Ministrisë së Transporteve dhe Infrastrukturës, dhe mediat, kërëse jepni lajmin, u arrestua krau i djath i Belinda Ballukut. U arrestuan tre drejtorat, u arrestuan ca zyrtar, ish zyrtar. Dobre. Ta ish të qenë. Ritme madhe për atë. Po, pra, ça tregonte edhe brenda dhe atje brenda vet. Un prandaj kam bërë debatin para dhe me Bushatin, kur i kam thënë që ta nuk kesh në një strukturë, në një diktaturë e parrëzueshme. Okay. Po problemi që kemi ne në gjithë histori kush është? E fundit që ata kanë mundur me kundërshtarin e kanë ulur në gjunj dhe prandaj ndjehen të sigurt.